Armina Mevlani si kur më parë bën deklaraton befasuese. Blogeria e njohur Armina Mevlani ka publikuar një foto në të cilën ndan momente relaksi teksa dëgjon muzikë latine. Në një prej fotove të shpërndara nga vetë ajo, Armina shkruan se në jetën e mëparshme ka jetuar në Meksik duke ndarë mendjeksit edhe mendimet romantike. Betohem se në jetën e shkuar jetoja në Meksik dhe burri që më dashuronte më dedikonte serenata me mariachi poshtë dritares, shkruan ajo krahas fotos.